në këtë drejtim. Filluat t'i jepni të shënjë me diçka, filluat... Pas, unë me atë metodën ti me kom fillu. Faktikisht, çdo pushim i shkurt, më shkoj këtë Banka Ramzijës, isha aty. Për konsultime detyrash, në thojza. Po kjo... Nuk dojë keme pranua ta dhe fillova ti la çokolada në bankë. Shpesher. Si shenj respekti, po unë veç kom fillu ta simpatizoj Ramzijën, në atë kohë. Kur hyja në klasë... Nuk i tregojshë që unë ja kom rëmpo. Kur hyja në klasë, gjeja çokolada në bankë. E bukur kjo pjesa me çokolada, e kishin parë vetëm në përkëshu, në filma, në teatro. Në fillim me thonë drejten, unë mendova që kanë harru atat pas ditës, dhe me thonë nga dita djeshme kanë ngellë një çokoladë në bank, edhe e kisha vajzën e tezës edhe ishi me një bank, për i thamë, si është e mundur, gjithë këtë çokoladë kanë harru. Edhe ajo nuk najmur mendja që Halili e kishte lanë hera e parë për flasë. Po edhe të nesërmen e disa herë me radhë, kështu që une ma mori mendja dhe u ktheva nga ky, tha unë e kom lënë. Ndërkohë çokoladat mblidheshin njëra mbi tjetrën apo ti gjeje? Jo, jo, e shijoja bashkë me shoqet e mia patjetër. E bukur. Pse mos ha çokoladë gatshme? E bukur. Si fillove ti përgjigjesh këtyre momenteve shumë fine të shprehurit, të simpatisë, të pëlqimit? Unë thash, asë njëherë nuk i kam dhe në rast edhe nuk kam dasht, jem bënë kinë se nuk po e kuptoj atë që po ndjenë për mua. Filun edhe shokët edhe shoqët e shifshin se ajo gjë vihejre, pashtu edhe kujdestari i klasës. Po unë jam mundu gjithmonë me u largu, thjesht prap nuk pranoja, edhe në atë ko, ka që një botkuptim tjetër, të lidheshe me dikën në atë moshe, edhe isha e re, edhe... Të ne në Kosovë, sidomos në fshat, të lidheshe në moshën 16 vjeqare, 15-16 vjeqare, atër prindërit thëshin, hajtë fejohë dhe martohë, s'ngellet asgjë tjetër. Kështu që unë e thash, unë sinoja diqka tjetër, asë njëherë s'ka me ndu të lidhem ose të martohëm shumë e ri. Po, pastaj ne baruam shkollën e mesme aty, u registruam në Suharik, se ndoshta kanë kalu shumë vite për me i kujtu, thash ka ko. Me gjitha të, po i kujtoni në mënyrë të shkëllqyër, me një saktësi, ne nuk e dim një historinë tua e aq me detaje sa ju, po gjithse si ju po në bëni të kuptojmë atë, ashtu si që ajo ka qënë e tijo. Po është shumë interesant, se ky insistonte që prapë të vazhdojmë një shkollën, njëtin drejtim që... Ajo duhet ndaheshin drejtime, do më thonë vion të viti 3 dhe 4, që duhet zhidhim drejtimet për me vazhdu më të tjem shkollën, fakultetin. Unë gjithmon ka menduar të jem një mjeke, dhe kështu që zhoda drejtimin për biologi, ndërsa Alili u fut një juridik, edhe pse insistoj edhe më shlut disa herë, hajde të shkojmë bashkë, të regjistrojmë i mirë, po unë vendosa për mjekësi. Kështu që ishin ato dy vite, viti 3 dhe 4, kër ne undam pak, qëllimisht. Qëndrimin e pas ditës, qëndrimin e para ditës. Takimet shumë rralë, kështu që... Shpesher Halili me thonë drejten, vinte pak ma herët me mpa, me mtaku. Vinte me autobusin e 11-ve, jo me ardhmet 1-ve, po me 11-ve veç me mpa mu. Mirë po une largohesha, nuk dojsham e i dhonë rast edhe me bisedu, thjesht dojsham e i largu. Po pësë dojsham e i largu? Se dhe? Urdro? Po pra pëse na i thuj herë, pëse doje me e largu? Po thash se e dhja që isha shumë e re edhe nuk doja të lidhesha në atë moshë. Po të pëlqente? Pëlqente, më pëlqente. Edhe unë kisha simpati për të, po jo atë shumë sa... Sa unë e për ty. Sa ti për... Dhe si kaluan këto dy vjetë që nuk shikohesh i të shpesh, qëfar ndodhi më vonë dhe kushe e... e bashkoj përfundimisht në një zemrë. Kjo është një histori në vete pastaj, se ato dy vite shkollës mesme shkuan ashtu, takime shumë tralla dhe... Sa ma larkësi dhe është ma larkë zemrës. Pak sa uftohen raportet. Kur marova vitin e 4, gjimnazin, me rëftesa për shërbim më shtarak. Ishë Jugoslavizë, armatës ishë Jugoslavizë në të kohë. Dhe në të kohë vendosëm disa prej neve ta krytim atë shërbim, për shkak se aj që nuk e ka kry, nuk marke pasaport për televizor në shtetet huaja. Dhe në ishë insistovat, ti ikim 12 mujë, shkojnë shpejt edhe
nuk është ndonjë problem. Po ishin ato 12 muaj shumë vështira se në atë kohë kanë ardhur në arkivola. Ushtarë shqiptarë. Ishin shumë ushtarë, ka qenë një gjendje shumë e rëndë në atë kohë. Me thonë drejtën, pak para plasës luftës në Kroacië në Sloveni në atë kohë. Në 89-90. Shtator, kom shku shtator. Remzia ishte në djeni të ikjes të ndë... Po, ishte në djeni dhe një 3-4 ditë para se me shku, u takum, si rastisht, aja ishte rastisht. Pra rastisht, gjithmonë rastisht. Më pyti shka ko tre, shka plane, shke thash, po shkoj është orë. Unë mendova që do të regjistrohet në fakultet, në fakt, se une atëherë shkova për me u regjistru në fakultet, thash me siguri edhe ky do të regjistrohet në fakultet. Mirë po, ky kishte vendosur për me i kushtar. Edhe mu merdh keq, me thonë drejtën, mu dhimbt në atë kohë pa kohë që do t'i kushtar, sepse vriteshin shumë ushtar gjatë shërbimit që ishin atje. Nuk ishte kohë mirë. Nuk ishte një kohë mirë. Sa më dhimbse i ky, sa më dhimbse i nana e tij, domethënë të e kuptuan çyshe ka arrit, në çfarë moshe ka ngel pa prindin, pa babën e vet. Kështu që ndjeva një dhimbje për të, ndoshta ajo dhimbja ka qenë e përzier edhe me dashuri, nuk e di, mund të them ashtu. Ky iku ushtar, mirë po unë ja dhash një premtim se më tha, kur ti ke ushtar, ta, a do të më shkruash, tash po posi, jo, ja bëra kështu. Edhe shumë heri kam shkru letër, po e kam shy prap, vinte turp mja dërgu. Vërtet? Po. Do me thënë, aq kohë sa ishe ushtar, nuk mora asë një letër? Absolut. Ajo ishte postieri, në silë ke postën, të shë, ka letër për Hamzaj këtu? Jo, s'ka. Gjithmonë të pritë. Po normal, kush ka pas më shkruar? Nona po, nona me shkruar ke letër. Në atë kohë nuk ishte SMS-a i mela. Po pra. Ishte letër, ajo do me thënë posta. E kështu që deri në fund të ushtrisë, kjo nuk më ka shkruar letër. E prita me malë, po nuk më shkruar ti letër. Sa kohë shkuan aty? E kryeve shërbimin shkuan deri në fund? Një pot, 12 muaj e kryeta. Mi dhanë 4 ditë shpërblim për një punë që e bana mas mirë të aty në kazernë. Edhe ishte një thirrje urgjente në nënës time për më dërguar rrobat civile. Se ajo në, mu përshtat me kohën kur lëshojsh unë, kur me lëshojsh në ata. Edhe në atë kohë ishte vetëm një kabinë telefonike, gjithë ushtarët në atë kabinë ishin. Edhe të thirëm shpi, të thirin anën, ti thamë, dërgomi di të robat ma herët, se po lëshona ma herët, për 4 ditë, mos të vonohan. Po ishte një defekt në post në moshtisht, aty në fshatë, ishte një defekt shumë interesant edhe ishte shumë mira i defekt. Po, me qëllim me kanë bo për ty. Me qëllim për mu. Gjitha thirët që vinin nga jashtë komunës, u futëshin në lidhën e shpijes të Remzijes. Dështë që ka qenë numri parë. Po, ka qenë numri parë 101, 275, 101.